Në këtë kontekst, na të hyperbolizojmë Serbinë, thuti se Serbia është, kumë dit, kush në botë, kur kushi nuk është Serbia në botë. Ja? Njëjt, si kur ne nuk imi na relevant ekstrem si Kosovë në këtë botë në kuadrë të politikave botërore. Ja? Që kjo është ai problemi i egocentrizmit politik të cilë në kam ketë leadership i Balkanit. Ja? Rusia i rrinë brapa në Serbisë. Edhe deri sa Rusia nuk i pranohet Donbasi i pavarur që shpo deklaron Putini, edhe ai s'ka më të pranohet të Kosovën në OKB. A ka njët ndërkomtar, do më thonë përendimi, a ka njët mi a pranu Donbasin të pavarur? Jo. Po deri sa nuk e ka njët asë ta mi a pranu Donbasin të pavarur, asë Rusia nuk ka më në pranu neve në OKB. Ka që është e kejtë kjo situata? E thash pak më herët, Rusia është alfa dok i Rusia, pani, Serbia është alfa dok i Rusijës, na nuk kemi shapresme për atyre politika evropiane të menqëra të qeta, i vetë mi shtetë në ketë Evropën në cilë nuk ka marë pjesë në sankcione kondë Rusijës, është Serbia. Ja? A dhe mos pritni për atyre në diqka, hiq asë mos pritni, është një shtetë totalitar me një lider të tyre i cili është ende rasist për arsye se ka qenë zënë si Sheshevit edhe Miloshit edhe i tjerëve tjerëve, kështu që shka po presni për të ne, kemi një minister këtu të SPS, në cili qysh në kohën Jugoslavijës ka bërë politika rasiste, mos pritni se në Serbinë ndryshojnë diçka. Ama edhe mos të arrismi në Serbinë ma madhe se sa është, se Serbia së është asë kushi, dhe kur kushi nuk është, në arenë ndërkomtare. E që kjo është ai artit të cilën e ka pasën Vučići, aja ka shqit vetën si alfa, omega dhe faktor. Pse? Pse shqiptarët e kemi bërë faktor. Pse Edi Rama e ka shok, se bënë projekte të përbashta me Vučićin, telefonojnë gjdo javë, bojnë biznes, kanë projekta biznesore, kanë një agent evropiane, kince, aja dhe Edi Rama e ka mashtu Vučići. Edhe ata e ka mashtu. E në kuadrë të ketë kësaj loje, ja? Albini tash është një pozit që unë për javë garantoj se pak më herëtë në gjohë. Unë javë garantoj, vetë vendosja nuk e në nëshku më rreshën për asociacion. Edhe arsion që e cekin ata që nuk është kushtetuës, ndërkomtarët janë të jathonë. Ndrojë kushtetutët.